do të kalojmë tek receta e dytë. Po, ajde Moniki, mos u largo. Lira e verdh kalon te gjella. Tek dreka jon. Çfarë kemi tani? Gjell me mish. Kemi një gjell me patëllxhan. Gjell me patëllxhan. Çe kemi xhanxhan. Pra, produkti kryesor janë patëllxhanët. Ati largohet këto. Duke ditur që janë edhe shumë pak ndoshta në treg, pastaj çka keni vendosur në ngrirje mund t'i referoheni si produkte të sezonit. Ne do kalojmë te produktet e dimrit, por po lexojmë produktet e recetës së dytë. Përbërësit janë 500 gram mish, 1 kg gjysëm patëllxhan, 2 kokra qep, 4-5 domate, 3 thelpin hudhër, 1 gjethe dafin, vaj ulliri, krip, piper i zi dhe majdanoz i freskët. Të gjitha produktet i kemi në tryez, le t'i fillojmë t'i gatuajmë tani, të bëjmë gjellën, bëjmë drekën. Ma e bëjmë të talierën poshtë? Të lpa. Faleminderit. Për çdo gjë fjalën. Kemi vendosur në ujë apo jo? Rimet. Rimet. Jam bërë për ta futur në xhep. Jam bërë për ta futur në xhep. Jo, është një nga produktet më të përdorshme, më të zakonshme që ne na duhet në kuzhinën tonë, edhe në kuzhinën tuaj, besoj, dihet. Çdo banak, çdo mbështjellje, çdo fshirje të ndonjë tasi, ndonjë pjate, ndonjë ene, duhet patjetër të kemi një letër cilësore. Që ajo të mos griset, që ajo të mos njomet me një herë apo të hapet. Kjo është një letër shumë e fortë, shumë e fortë. Është 100% celulozë e pastër, edhe fakti që kjo letër është e fortë dhe shumë përthithse, na bën që ne të mos i ndahemi Rimet. Dhe jo vetëm, kemi zbuluar përmes letrës të gjitha produktet që Rimet vën në dispozicion në tregun ton, me produktet e letrës së pjekjes, letrës së aluminit, të membranës, edhe shumë e shumë produkteve të tjera, për të cilat ju keni mundësi t'i gjeni edhe në dyqanin ku bëni pazaret tuaja, por edhe në rrjetet sociale, në Facebook, në Instagram, për gjithë gamën dhe larmishmërinë e produkteve që Rimet ofron, sepse me Rimet ne përqafojmë cilësinë, jo vetëm këtu funksionon prej vitesh kjo kompani, por edhe në tregun evropian. Dhe dihet që një produkt të tregtohet jashtë duhet të plotësojë disa rregulla të rrepta të sigurisë, ndaj edhe duke qenë se kjo kompani është e tillë me cilësinë maksimale, operon edhe në tregun evropian. Ja kështu. Me pak produkte tani, Albana do të nga gatuaj gjellën drekën e ditës. Patëllxhan. Patëllxhan t'i ke vendosur në ujë, si gjithmonë. Pa tjetër patëllxhanët vendosën në ujë, diçka sipër, për të... Ka lëshuar të ngjyrën e tyre pak të erë. Pa tjetër që lëshojnë ngjyrën e tyre, këtu unë largoj. O, të gjithë ujë, dhe e shikoni ngjyrën e ujtë, pikërisht, nëse unë nuk t'i vendos në ujë, ky patëllxhanët saktësisht, krijojnë të nxirjen këtu. Mua kaq më duhet. Nëse ju doni, unë pas kam letër këtu, shumë mund t'i shtoni pakës fare krip, e mirë atë mirave është që t'i shtoni pakës krip. Ja dhe ngjyra që kanë lëshuar, nga qëndrimi gati gjysëmore, besoj apo më shumë, kanë edhe më shumë bilës. Nuk e keni kohë t'i lini më shumë, edhe me pak ato e kanë të nevojshme këtë qëndrimin pak në ujë. Patjetër që po. Që të ne hapin shijen e tyre maksimale. Këtu, patëllxhanët, kam mishin, mishviçi, kam qepët, që direkt qepët unë do t'i shtoj me në vaj limor, është hera e parë. Një ndër të pak ta herë që unë nuk vendos gjalp. Nuk kam nevoj të vendos gjalp. Do thoni ju, vaj, mua më duhet, sepse kalon në proces patëllxhani. Do t'a lë, deri sa, mua të filloj dhe të më tretet pakës, duke i shtuar edhe pakës kërip. A ju thash? Përgjigju më e kusë. Përgjigju në telefon. Yes. Tani, kjo është farmacistja. Më falë. O, Alfa, më falë, për unë jam në emision. Ndodhi tani, që ti bëjmë ne? E, vje marë unë, vaksina mamit. Kjo është vaksina mamit, ja. Më falë, edhe do të mbyllë.
Ja. Nuk ka problem, ja. Tani ndodhi që ndodhi, ndodhi që ndodhi. Ndodhi që ndodhi, mam vaksinën do ta marr kurse nga puna. Iku dhe kjo muhabet. Zbutim qepën, të cilën e kemi zgjedhur të kuqe sot për. E kam zgjedhur të kuqe. Pra, tash më ka rënë poshtë ajo hipoteza që qepa e kuqe është vetëm për sallatat. Është shumë shumë mirë, është shumë shumë mirë. Ka shumë vlera, sa mos ja humbi vlerën në përgatitje, jo se s'bën përgatitje, po meqen ka shumë vlera, ne e përdorim më shumë në për sallata që ta ham ashtu të gjallë, siç është për të marrë dhe për thithur gjithë elementët. Dhe madje madje Albana tani që është sezon viroza, ftohtë edhe një pjesëtar në çdo familje. Jo, një pjesëtar në çdo familje gjithmonë e ke, jo një viroz, fëmijët, në shkolla, në ditë publike. Këto qepët e ndara vendosen në një cep të salonit, kurim pjesën më të madhe të kohës, sepse ka atë vetim përfisëse të mikroorganizmave, viruseve, tjere, tjere, dhe pastrimin e ambientit. Që qërë pas edhe një qep të ndarë në 4 pjesë, është ajo formula pastaj për sekrecionet, për kollën, që gjëja parë që bëjmë, sa po kemi sekrecione, kollë me sekrecione, është një qep të mbuluar me mjalt, e përdorti Albana këtë për familjen? Qepën e kuqe, qepën e bardh, me mjaltin, si për pjeta i lëngu dhe është hapi parë që ndjekin, po se së mure është ke fatin që nuk së mure dhe s'ke fëmit veqë. Shqyqyr zotit, me imunitet të jesh. Me imunitet të jesh. Do të thotë të mba se jam edhe e trajtoj vetën mirë në ushqim. Kjo është rëndësishmja, dhe më thonë kërësoria për të rritur imunitet, të forsuar imunitetin dhe të ne të më zbuajmë nga ndonjë së mundi, është ushqimja, po jo, mënyra se si ushqemi, stili i jetesës. Do të bëj edhe ca disje domatesh, Kështë t'i lësh këto, nuk t'i presë është në kubik. Jo, okay. I dua për në. Okay. Fund. Ato s'fare piper. Sikur se do t'i shtoj dhe. Salcën. Niki, të lutëm, shumë pak ujë. Pa, pak, shumë duhet. Pak ujë. Të lumshin duart. Atëherë, ta lëm të pushoj pak, sepse kjo recetë ka pak punë dhe ne jemi në kohën e publicitetit. Kjo çfarë ishte? Që është kaq më ngjyrë? Majdanozi. Duket që është i freskët i sezonit. Domethënë kur është ka qenë sezoni dhe ti i ke tharë, ashtu siç kemi bërë me nenexhikun, menten apo borzilokun e të tjera frutat bimët aromatike. Dhe jemi rikthyer pas publicitetit, por përpara se të kalojmë tek opa. Para se të kalojmë tek gjella, na duhet që të servirim pak pudingun, të i ra pak niveli edhe për shkak të hapjes që i bëm furës, ti lë këtu Albana të ftohen. Po. Kanë ende. Ende kanë shpresë. Ka ende shpresë në këtë botë. E vërtet është. Shpresa dhe se fundit. Na vete vetëm t'i shijojmë, sepse edhe nga pamja duket që ato janë pjekur, është në pikësur, është zjerë dhe akoma më tepër rizi, gjithë përbërësit kanë lëshuar ato aromat e tyre, është bërë një masë vetme, e ftohim dhe e shijojmë në një moment. Por do t'a shuaja edhe një vakt të lehtë më ngjesi, nuk është vetëm një mes vakt. E shikon të rëndë për ty, e shikon! Është frymëzuar, sepse sot kemi vendosur që të sjellim muzikë, të sjellim balada, që shkojnë bukur edhe me kohën, edhe me sezonin, por edhe për ata që pëlqejnë dikë, janë të dashuruar, kanë këto momentet romantike, dhe një këngëtari madh, që ka pesh edhe që këngët e ti janë hit dhe dëgjohen, edhe nga brezat të cilët janë goxha më të vegjël se vetë vjetërsia e këngëve të tyre, si që është Naser Berisha, do të kemi mundësi të shijojmë këngët e ti më të mira, hitet prej vitesh të cilat vazhdojnë edhe këndohen nga të gjitha brezat. Si që është edhe kënga Bjondina që ka përmendur disa herë Albana, që edhe pa i thënë ma zbuloi që sot kemi Bjondinën, që të pëlqen kjo kënga. Në fakt, të gjithë e din që kjo këngë ka këtë titull, Bjondina ime, por titulli vërtet është A më kujton. Kjo është për Bjondina që janë natyrale, eh? Që të bëjmë ato të vërtetë. Ky është Naseri, me thënë drejtën s'të ndihmoj dot se nuk e di.
Duke qenë se jam që jam edhe bjonde, domethënë s'më ka interesuar ta di histori, po megjithatë ka dhe kjo një mesazh dhe një frymëzim të bukur. Çfarë do bëja unë pa ti që vetëm një njerëz që din çertin se çfarë do të them unë. E kupton që dhe goca në shtëpi nuk ma din kaq çertin. Ka një buton dhe e di tak tak, edhe kur më shikon të mërzitur, që më kujtohet kënga e Anila Imamit. Ti më je shumë me mërzitur. Ne panilu nuk kanë putë. Tani, punë qelsash, punë qelsash, ne e bërë këtë... Akurdojemi, akurdojemi, dhe të kontrolohemi. Vim në Chelsea pozicionin e duhur. Qelsi i gjellës tonë. Këtu. Pra, mora qepën, e ka urdisa, shtoj pak krypë për zbutjen e qepës, më pas, shtoj mishin, mishi sa më i vogël kubik të pritet, aq edhe më kollaj, zihet, pa tjetër që është nga cilësia e mishit, cilësia e parë, e dytë, e tretë, pa tjetër që janë visa marrin atë cilësinë e tretë, asë nuk diskutohet, së është më ekonomike për xhepin. Kam shtuar salcën e domates, një pjesë tjetër ato mbetjet, ansorët kapakëve, unë i bëra në kubik. Shtova patulxhanin, patulxhanin që i kam lënë në ujë me kryp. Ju e pat atë ujë në gjurë kaf, kafelet, do bën, ajo kalon, sepse nëse unë nuk do ta vendos. Në ujë me kryp mund të shtonë shumë shumë mirë dhe pak fare uthull. Është shumë mirë. Ato fillojnë ato nxirjet e leta të patulxhanit. Të leta janë për momentin, se po ti lënë më shumë nxirjet komplet. Bëj këtë kaurdisjen e duhur. Tashmë do të marr kam thelpi të hudrave. Një goditje. Kjo është mënyra më e mirë. Mënyra më e mirë për t'i përdorur hudrat. Nuk dua t'i kaloj në rende, t'i bëj pure, jo, nuk dua. Dua që unë të ndjej, pak edhe. Dhe kemi thënë që hudrat janë një nga ushqimet më të mira në botë, një nga 5 ushqimet më të mira në botë, bashkë me mjaltin, qepën edhe dy të tjera, të cilat i kemi thënë në bisedat tona me profesionistë të cilët na rekomandojnë që hudrën t'a përdorim çdo ditë për të forcuar. Në gatim, sigurisht që u mbet një pjesë e vlerave të ti, por e përdorim edhe për shien, edhe kombinimet e aromave. Do shtoj masën e kripës, do të shtoj pa tjetër piperin, këtë gjethen e dafinës, si kurse, jo pa qëllim, majdanozën e kam bërë të tjilë. Paleta përdorësh me mjaltë të hudrën. Një kavanoz t'i presë shkrut sopsa të vogla, po këshu me shtypje si që bërë e ti dhe t'i shtosh edhe sasin e mjaltit, e ta vendosësh aty, dhe përsa jo mbrohet nga mjalti nuk prishet. O kombinimit të dhja dhe është një antibiotik natural. Si që kam, marë. Op, op, op. Jo, nuk do t'a bëj këtu. Nuk do t'a bëj këtu. Tek tava. Jo, më kotë. Ja, është edhe më këndshëm. Dere sa ne të arin ta nivellojmë. Do ujke? Apo domatet do lëshojnë lëngë? Domatet? Do lëshojnë lëngë dhe tyre, plus edhe vetë. E vetë. Edhe në një tavë të tilë balte, që është e mbuluar. Dhe mirat mirave, di qëfar është? Dhe mirat mirave është me brumë të zini anët. Pune kam për një gatim tjetër dhe nuk doja të sildja dyherë. E kam ndua për një gatim tjetër. Duam me të vendosim edhe pakës fare ujë, se... Pak ujë që të mos thahet nga salca që ka brënda. Pa tjetër, për t'i ardhë në ndim shijes që mua më duhet... I shtojmë edhe majdanoz. Këtu... Piperi dhe në fund fare. Super. Duket shumë bukur. Një kapak sipër. Dhe vendosim në furë. Dhe sërisht. Ku më mbetë e bjondina ime. Jemi këtu në recetën. E mbuluam. Tani kalojmë të receta tjetër, po për para se të kalojmë të receta tjetër, një përmbledhje na duhet ne për gjellën. Pra, unë s'di të këndoj, një gjellë me patulxhan, është kjo e dyta pas pudingut, cilën e kemi serviru dhe mund në asilë është dhe një lukë që ta shiojmë, ta degustojmë pak. Ato tasat e vegjër, sa ato kanë dalë jashtë
shtratit të tyre. Sepse ra, mish me patulxhan, 500 gram mish, 1 kg e gjysëm patulxhan, 2 kokra qep, 4-5 domate, 3 thelpin hudhër, 1 gjethe dafin, vaj ulliri, krip, piper i zi dhe majdanoz. Kjo është receta jon e drekës. Drekës sot. Ja edhe njëri shohim pak të përfunduar, me gjithë aromat që do të mbeten këtu brënda, sepse do të veproj avujt, mbulimi që t'i bëjmë tani me kapakun, dhe do t'i ngelet edhe shia, edhe vlerat, aromat dhe gjithë shka tjetër. E vendosim tani këtu në pjekje.